në vendin ku kanë vendosur të studiojnë, por gjithashtu janë investuar edhe me dëshirën për të shkuar dhe me ëndrat për të jetuar atje, ndërkohë realiteti është krejt ndryshe. Janë të detyruar të vazhdojnë mësimin prej shtëpive të tyre, duke qenë se paguajnë edhe një shtëpi tjetër ekstra, dhe kanë gjithë sakrificat dhe këto bartë të rëndë, e cila i ka rënë bisu, po jo vetëm atyre, por edhe prindërve, të cilët janë të detyruar të mbështesin me sakrificë edhe mundim. Për të gjitha këto sfida të arsimit, sidomos kur je student i cili jeton larg për shkak të studimeve, do të flasim këtë mëngjes me të ëmblën Xheraldina Rexhvelaj. Mirë se erdhe zemër, kënaqësi të kemi në studio. Është me të vërtet kënaqësi të të kemi, duke qenë se ti je ndër ato vajza që nuk ka frikë të thotë të vërtetën, që ka guximin të flasë dhe sigurisht të shprehë atë çka ndjen në fund të fundit, që është edhe më e rëndësishmja. Der, unë qëmë Xheraldina Rexhvelaj, mirëse erdhe. Jam studente në vitë të dytë në Fakultetin e Inxhinierisë të Ndërtimit në Tiranë. Si që tha dhe ju, studentët sot po hasim në shumë probleme, si që është mësimi online. Përveç faktit që ne po bëhet një vit që paguajmë shtëpi me qera kot në Tiranë, ne paguajmë ujë dhe drita po ashtu, pa jetuar një ditë në të. Tarifa shkollës është e plot, nuk ka asnjë lehtësim për ne. Vërtet, çdo student ka një smartphone në shtëpi, por jo çdo student ka një laptop. Detyrat bëhen në laptop, nuk mund t'i bësh çdo gjë nga një telefon i vogël. Është e vërtetë. Po ashtu është problemi i internetit. Nëse qytetet kanë internet, kanë drita gjithmonë, ne në zonat e fshatit nuk kemi drita, nuk kemi internet. Nuk kemi ofertë. Ndoshta në një familje që janë 5 pjesëtar, 3 janë studentë dhe ndër cili nga këta do e bëj pari ofertën. Është e vështirë sigurisht për të përballuar. Më tregu pak personalisht si e ke pritur këtë pjesën e mësimit online, në momentin që ke pasur gjithë këto peripeci, qoftë edhe për të shkuar deri në kryeqytet. Për ne studentët është e vështirë që të ndjekim ëndrrën tonë për të shkuar në kryeqytet për të bërë tekën që ne dëshirojmë, të ardhmen tonë. Dhe kuptohet që familjet kanë bërë maksimumin për ne. Të shkosh në një qytet tjetër, në një jetë tjetër, në një shkollë tjetër, është një fillim i ri. Dhe sa po ti ambientohesh si një student i vitit parë dhe je gati për të filluar sezonin e parë, ti mbyllesh në shtëpi. Fillon mësimi online, pa bërë 3 muaj shkollë, ne kthehemi përsëri në shtëpi me një platformë komplet të re. Mësim online, seminare online, laboratore online. Ne po e mësojmë kimin nga shtëpia me laborator para. Nëse do ishte kaq e thjeshtë, nuk besoj se do ishin shpik fakultetet edhe ne do duhet bënim gjithë të rrugë për të shkuar atje. Do të bëhej gjithmonë online edhe ju do të kishit mundësi ndoshta të shkonit në shkollë virtualisht. Megjithatë, nuk është kjo ajo që dëshironi apo jo? Normalisht që jo. Përderisa ne paguajmë një tarifë që shkon 250 deri 500 lekë për student, siç është inxhinieria dhe mjedisi, ne presim më të mirën për ne. Presim të kthehemi në fakultet, presim të fillojmë jetën tonë normalisht. Nëse vaksina ka ardhur në Shqipëri, besoj se nuk është nevojë që studentët vazhdojnë të qëndrojnë në shtëpi. Nëse studentët e gjimnazeve ose nënvjeçaret vazhdojnë të jenë në shkollë, sepse më rahat ruhet një student se sa një fëmijë klasës së 5. Sigurisht, sepse ka më tepër informacion, ka më tepër përgjithshmëri dhe di se si të sillet, qoftë edhe me masat anti-Covid, të cilat tashmë janë bërë pjesë e jetës tonë. Të duket arsyeshme gjithë kjo që po bëhet dhe a është e qëllimshme, ndoshta edhe disi tendencioze për të dëmtuar pikërisht ata që janë ardhmja vendi dhe që janë të gjithë studentët. Unë uroj ta kem gabim, por për mua është komplet tendencioze. Nëse ti mbyll studentët 3 muaj që ata do bëjnë mësim, pse duhet i çosh studentët 1 muaj në fakultet vetëm për provime? Do të thonë është thjesht të paguash tarifën dhe asgjë më shumë. Sepse normalisht, nëse studentët i bëjnë provimet online, ne nuk do paguajmë tarifë. Sepse ne nuk e kemi përdorur auditorët, nuk e kemi përdorur shkollën as pak. Kështu që kthehemi në një mashtrim, le të themi. E keni diskutuar me njëri tjetrin? Studentët është të marrë një vendim apo të ketë në një nisëm për një lloj reagimi, qoftë edhe pas periullës dy javore të vendosur si afat për të ri para, por i shqyrtuar sërish kjo problematik. Mund të them me plot gojë që nëse ne nuk kemi një vendim pozitiv, studentët do të çojnë në protest, sepse nuk ka një zgjedhje tjetër, nuk ka një rrugë tyt. Ose ata do bëjnë më të mirën për ne, ose ne do të detyrohemi ta marrim vetë.
A mendon se do të ndikoj edhe në plotësimin ndoshta tuaj si student apo si nxënës që kërkoni të keni sa më tepër njohuri për profesionin që do të keni në të ardhmen? Mund të them që ne kemi shumë mangësi, sidomos nga viti I parë që janë bazat. Duke vazhduar tani me vitin e dytë, ne po dalim inxhinier online. Nuk kemi prekur një planimetri me dorë, nuk kemi bërë një analizë, nuk kemi bërë një laborator të vërtet ashtu siç duhet. Është si të shohësh video në YouTube nga indianët edhe të mësosh të bësh shpidruri. E njëjta gjë. Është me të vërtet për të ardhur keq. Si është, ndoshta edhe me kontaktin që ke me kolegët e tu, studentët e tjerë, si është mendimi dhe opinioni I momentit? Ka ardhur në majë të hundës besoj kjo situatë gjithë secilit? Unë jam senatore për grupin tim, në fakultetin tim, dhe mund të them që kjo situatë ka marrë fund ose I ka ardhur fundi. Studentët nuk mund të durojnë më, nuk mund të presin më që ditë më të mira do vinë, sepse po vjen fundi, në shkurt vjen sezoni dhe një pjesë e madhe studentëve që janë nëpër rreth. Pak ditë kanë mbetur, e vërtet. Një pjesë e madhe studentëve që janë nëpër rreth kanë problemin e dritave. Pjesa më e madhe marrin mungesa. Mungesat nuk merren parasysh nëse ti nuk ke drita, ti nuk ke internet dhe kështu penalizohesh edhe në provime. Jam kurioze të di, mësuesit pedagogët bëjnë mësimin online nga universiteti? Një pjesë e tyre. Pra frekuentojnë universitetet? Pjesa që janë në dekanatit, rektorët që na bëjnë mësim, po. Kurse pjesa tjetër e mësuesve e bëjnë nga shtëpia, në ambient të shtëpia. Dhe ka kështu një alternim mes të dyjave, sigurisht. A ka dëshirë nga vetë pedagogët për të rikthyer auditoreve së bashku me studentët? Pedagogët e fakultetit ton janë gjithmonë të gatshëm që ta fillojnë mësimin në auditor sepse është më mirë për gjithë. Inxhinieria nuk është një degë thjesht. E vërtet. Nuk është një degë që mësohet nga shtëpia, nga kompjuteri. Nuk është një degë që ti do të mësosh diçka përmendesh edhe do ritransmetosh atë. Inxhinieria është diçka që mësohen bazat dhe praktikohet çdo ditë. Nga shtëpia nuk mund të bësh asgjë dhe vetë pedagogët përpiqen bëjnë maksimumin për ne, por gjithmonë lënë hapësira boshi që nëse ne do kthehemi në auditore, këtë do e marrim përsëri dhe do e rishqyrtojmë përsëri. Ndihesh ndo pak e zhgënjur nga vendi yt duke parë se si studente keni sakrifikuar goxha, jo vetëm ti personalisht, por gjithashtu edhe familja. Për të çuar dy fëmijë në Tiranë nuk është e thjeshtë, dhe për t'i mbajtur këta fëmijë me shpenzime sigurisht nuk është e thjeshtë, por për të paguar edhe shpenzime boshe, për të cilat ne folëm në fillim, është largmendsh apo jo? Unë kam shkuar në Tiranë me ëndra të mëdha, le të themi, për të ndjekur ëndrën time për të bërë inxhiniere, po ashtu dhe motra për mjekësi. Por këto ëndra tona të mëdha u coftuan, u bën copa shumë. Dhe shpresoj që jo, përpiqem të jem pozitive, por të paguash një vit kohë qira, pa qëndruar një ditë në të, është e pa kuptim, se jo vetëm familja ime, në çdo familje shqiptare, në ditët e sotme ka probleme ekonomike. E vërtet. Jemi në krizë, para jo, puni jo, po jetojmë në mënyrën më katastrofike të mundshme. Dhe shteti nuk bën asnjë gjë sepse janë me pushime ose në ndonjë Dubai duke ngrënë ishte. Në ndonjë darkë në Sreti. Është me vërtet për të ardhur keq, megjithëse ne marrim për të qeshur sepse vetëm kjo zgjidhje na ka mbetur në fund të fundit, për aq kohë duhet që të reagojmë fuqishëm të gjithë së bashku, duke nisur ndoshta nga studentët për të kaluar pastaj tek çdo fush apo çdo kategori njerëzish që është e përfshirë në këtë vend dhe që cënohet çdo ditë. Sepse është integriteti ynë që cënohet në këtë vend, apo jo? Ndoshta jemi në studentët që më themi jemi pak të vrullshëm, sepse është gjaku I rinisë, por që nëse nuk ngrihemi të gjithë ne nuk kemi bërë asgjë. Sigurisht që duhet jeni edhe të bashkuar, apo jo? Normal. Sepse patëm një protest shumë të bukur studentore në dhjetorin e kaluar, e me gjitha të presa zgjati ishte me të vërtet e mrekullushme të shikoj e shpresën. Nëse situata vazhdojnë tjetë kështu, besoj do kemi një protest akoma më të madhe. Do të rishohen sërish, pa tjetër, sigurisht që po. Është në fakt një ndër gjërat më të bukura që ka ndodhur dhe shpresojmë që të ndodhë sërish, sepse kur studentët ngrihen, është vetë qeveria dhe shteti që duhet ja ketë frigën, sepse janë ndryshimi dhe janë në zëri më pozitiv dhe më ndershëm që mund të I vi një kombi. Ne jemi ata që po përpiqemi të studiojmë për të ndryshuar Shqipërinë. Dhe nëse nuk e ndryshojmë ne, kush do e bëj? Është
shumë e vërtet. Cili do të ishte mesazhi më mirë që mund t'i përcjellim këtë mëngjes bashkëmoshatarëve të tu, atyre që na ndjekin? Unë ju them të jenë pozitiv, gjëra do bëhen më mirë, do kthehemi, besoj do kthehemi në fakultet dhe çdo gjë do I kthehet normalitetit. Ndoshta edhe më mirë se sa ka qenë. Shpresojmë me vërtetë që të jetë kështu dhe gjërat të ndryshojnë sa më pozitivisht të jetë mundur dhe ju të keni mundësinë që të formoheni ashtu siç keni pasur ato ëndrat e mëdha për cilat I na fole pak më herët dhe un jam e bindur që do t'i realizosh e dashur. Të presim edhe herë të tjera në start dhe jam e bindur që do të vish me projekte dhe plane të bukura me gjëra të cilat ndoshta nuk janë kaq problematike saç është kjo pjesë e arsimit, sidomos arsimit në këtë kohë pandemie ku gjërat nuk kanë shkuar ashtu siç ne do donim. Të falenderoj me gjithë zemër që ishe me ne në studio. Faleminderit shumë për mundësinë. Kënaqësia jona. Miqtë mi, do të kemi një shkëputje muzikore për të rikthyer sërish në studio së bashku. Qëndroni me ne.